Ramazani ka trokitur edhe mbi këtë qytet. Minaret e xhamive tëftojnë drejt krijuesit të vetëm. Jemi në një muaj të madh, në të cilin ndodhin ndryshimet e jashtëzakonshme. Muaj në të cilin besimtarët agjërojnë ditën dhe falen natën. Atmosfera e çdo gjëje fillon të ndryshojë. Tek të gjithë lind një dëshirë e madhe për të bërë mirë dhe për të ndryshuar. Ky muaj ka aq shumë begati sa që askush s'mund të mbetet pas. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal-furqan. Ky është muaj që ka zbritur në tokë Kurani famëlart, fjala e Zotit të Gjithësisë, që u shpall profetit Muhammed, paqja qoftë mbi të, dhe kështu ndërroi e gjithë rrjedha e historisë së njerëzimit. Pikërisht në këtë muaj, Allahu xhalleshanuhu e zbriti këtë libër madhështor si udhërrëfyes për njerëzimin. Me ardhin e Kuranit ndryshoi njerëzimi si nga ana e adhurimit dhe ajo shkencore, duke u kthyer në monoteizëm dhe duke nxitur njeriu drejt dijes dhe shkencës. Përmes leximit të ajeteve kuranore, njeriu gjen ngushëllim dhe lehtësim. Këndimi i Kuranit në kohë vështirësish të jep forcë për të përballuar problemet dhe sfidat e botës. Recitimi i Kuranit çdo ditë ndihmon në largimin e brengave dhe stresit të panevojshëm, gjithashtu përforcon vullnetin e njeriut për të përballur me dinjitet kundër çdo pengese në rrugën drejt besimit të vërtet. Kurani, kjo fjalë të cilën Allah e madhëruar e zbriti nga qielli i 7 në qiellin e dynjas dhe më pas tek zemrat e njerëzve, tek profeti sallallahu alaihi wasallam, tek besimtarët musliman dhe tek gjithë njerëzimi, e zbriti atë qetësi, rehati, shpëtim për njerëzit deri në ditën e gjykimit. Kuranin profeti sallallahu alaihi wasallam e ka kënduar dhe ka lexuar në formën më të bukur. Sa më shumë të lexoj besimtari Kuran, aq më shumë lidhet me krijuesin. Dhe kjo lidhje do të thotë mirësi dhe begati. Dhe ku ka më mirë se sa të lexosh Kuran në këtë muaj të shenjtë të Ramazanit? Kurani për mua është drita e shpirtit dhe e zemrës. Është udhëzuesi për në këtë botë dhe botën tjetër. Është udhërrëfyesi për çdo mirësi dhe çdo arritje. Kurani në vetvete është një manual se si njeriu ta rregulloj jetën e tij dhe ta jetoj këtë jetë në përputhje me urdhat e Allahut xhelleshenuhu dhe për të fituar të mirat e kësaj bote e paharruar dhe pa lënë minjan kurrësi kënaqësinë e Allahut dhe shpërblimet e tij në ahiret apo botën tjetër. Kurani famëlart i mëson njeriu se si të sillet kundrejt Allahut të Gjithësisë, Zotit të botrave. I mëson njeriu se si të ketë lidhjet e tij farefisnore dhe me njerëzit rreth tij. I mëson njeriu se si të sillet me natyrën. Kurani famëlart në vetveten e tij ka zgjedhje për çdo problem që mund t'i dalë njeriu, për çdo sfidë të jetës së njeriu, është vetë jeta për njeriu. Allahu xhelleshenuhu me zbritjen e Kuranit në tokë e ka plotësuar dritën e tij kundrejt njerëzimit. E zbriti Allahu madhëruar Kuranin që t'i tregoj njerëzve vërtetësinë e tij. E zbriti Allahu madhëruar Kuranin që ta ketë profeti sallallahu alaihi wasallam dhe njerëzit dhe në ditën e gjykimit argument. E përderi sa Allahu e zbriti librin e tij brenda këtij muaji, kjo do të thotë që ne duhet t'i kthehemi këtij libri përgjatë Ramazanit më shumë se kurdo herë tjetër. Në kohën e profetit shkon më i madhi poetëve tek profeti sallallahu alaihi wasallam për të vërtetuar dhe për të nxjerrë namin e keq dhe për ta parë ishte me të vërtetë ai një poet, siç e quanin masa. Dhe kur dëgjoj Kuranin nga goja e profetit sallallahu alaihi wasallam u mahnit dhe kur shkoi tek shokët e tij i tha: "Ky vetëm poet nuk është. Gjithçka mund të jetë, dhe vetëm poet nuk është." Gjithashtu Kurani tronditi zemrat edhe të krijesave të tjera të cilat ne nuk i shohim. Kemi shembullin në Kuran ku Allahu madhëruar thot: "Pasi xhindët dëgjuan Kuran nga goja e profetit sallallahu alaihi wasallam, shkuan tek lloji i tyre dhe i than: "Kemi dëgjuar një Kuran të cilën na mahniti dhe na çuditi, nuk keni dëgjuar dhe nuk keni parë ndonjëherë si ky." Kjo është madhështia e fjalës hyjnore e Kuranit famëlart. Kurani është dhurata e Zotit të Gjithësisë për ne. Brenda tij gjendet udhëzimi ynë, rruga e drejtë dhe sqarimi të vërtetave të mëdha të ekzistencës. Ai është qetësim për shpirtrat. Kurani është qetësim për shpirtrat. Kurani është qetësim për shpirtrat dhe kjo është e vërtetuar. Nëse njeriu i afrohet Kuranit me sinqeritet, padyshim se Kurani do t'ia kthejë atij qetësi për shpirtin e tij. Kurani, nëse lexohet dhe
praktikohet në jetë, pa dyshim se i jep frytet e ti në vazhdimësin e jetës së gjithë së cilit nga ne. Në një hadith të profetit alejhi selam, tregohet se muslimani i cili lexon Kur'an përngjason me portokallin, që edhe shija, edhe aroma e tij është e këndshme. E muslimani i cili nuk lexon Kur'an përngjason me hurmën, e cila shijen e ka të ëmbël, porse nuk ka aromë. Të nderuar besimtar, gjithë secili prej nesh mund ta zgjelli vetë në cilën kategori të besimit duhet të jetë. Nëse duhem ta zbukurojmë jetën tonë, pa dyshim se duhet i vëmë re dhe duhet i zbatojmë në jetën tonë këshillat e Allahut xhelaluhu që në ka sill nëpërmjet Kur'anit famlar. Ne e dim se profeti alejhi selam gjatë gjithë jetës së tij nuk kishte momente të shkputura nga Kur'ani famlar. Dhe në muajin e Ramazan, Kur'ani i jepte një vend të veçantë dhe i jepte një rëndësi të veçantë. Profeti alejhi selam në çdo Ramazan së bashku me Xhibrilin e bënin hat me Kur'anin. Edhe neve që jemi musliman, jemi ummeti Muhamedit sallallahu alejhi selam, duhet patjetër që ta lidhim jetën tonë me Kur'anin, po aq më tepër t'i japim rëndësi Kur'anit në muajin e Ramazan, në këtë muaj të shit, ku çdo sevap ka shumë fishin e shpërblimeve të tij. Kur'ani në Ramazan duhet jetë pjesë e pandashme e kohës më të madhe të ditës dhe të natës tonë. Nëse ditën e mbushim me agjërim, atëherë natën le ta mbushim me Kur'an dhe namaz. Nëse do të shkojmë tek shokët e profetit sallallahu alaihi wasallam, do të gjejmë ata të cilët ishin të përkushtuar me Kur'anin. Ishin ata të cilët gjenin mbështetje, gjenin shërim, gjenin qetësi te Kur'ani famlart. Prej fjalëve të Uthmanit radiallahu anhu ishte ajo e cila thoshte: "Nëse do të kishim zemrat e pastra, nuk do të ngopeshin zemrat tona nga Kur'ani." Prej atyre historive të cilat po prap në qendër të vëmendjes ose personazhi kryesor është po përsëri Uthmani, i cili thuhet se nëse kishte vështirësi, kishte një ditë të lashme, kishte një ditë të ngarkuar, shkonte dhe gjente qetësinë e tij te Kurani. Dhe siç e dim, dhe vdekja e tij kur erdhi ishte po prap mbi Kur'an, duke lexuar Kur'anin famlart. Gjithashtu tregohet se Omeri, i ashpri i sahabëve, ai i cili ishte më trimi dhe më i forti, kur vinte puna që i lexoheshin ajetet kuranore, thuhesh si pushonte, qetësohesh dhe thuhej se sikur të vini dhe zogjt mbi kokën e tij do të qëndronin pa i trembur dhe pa i bezdisur fare. Muaji i Ramazanit është muaji i mëshirës. Le të na shërbejë ky muaj i Ramazanit që neve t'i drejtohemi Zotit të Gjithësisë, t'i drejtohemi me anë të vahit pra, me të shpalljes së tij, duke ju afruar më tepër mesazheve kuranore. Le t'i drejtohemi dhe ta mësojmë se ç'është feja islame, e këtë nuk e bën më mirë diçka tjetër sesa argumentat, sesa fjalimet, sesa këshillat e Kur'anit famlar. Kur'ani është libri i përjetshëm, që do të zjas deri në ditën e fundit të njerëzit mbi tokë. Praktikat, këshillat dhe udhëzimet e tij kurrë nuk do të vjetrohen, arrohen apo ndryshohen. Garant për këtë është Allahu, krijuesi i gjithçkaje.